Para ditën e sot me presidenti Republikës Ilir Meta ndodhej në Gjavzotaj, nga ku ka preferuar të japë edhe një deklarat për media. Kreu i shtetit është ndalur të data e dekretuar për ti për zhvillimin e zgjedhjeve vendore, që nëse nuk njihet, mund të thelloj krizën aktuale. Por, a i ka nënvizuar se është i gatshëm ta rishohë 13 tetorin. Kam përshtypjen se kryeministri e percepton si ndoshta datë tërësit 13 tetorin, dhe duhet të asiguroj atë dhe gjithë se e vetëmja datë dhe cilës nuk kam asnjë mundësi që të ndikoj, dhe që shumë e rëndësishme për gjithë qytetarët shqiptar, është 17-18 tetori, kur udhëheqësit e Bashkimit Evropian do të vendosin për çeljen ose jo të negociatave me Shqipërinë, natyrisht edhe me Maqedoninë e Veriut. Të gjithë ne tani e kemi të qartë se me mik shumë fort provimin e qershorit e shtym për 9 tetor për mbjesht. Dhe është e domosdoshme që të jemi mjaft të përgjeshëm dhe të sinqert para shqiptarëve, të paktën unë si president i Shqipërisë dhe si kryetar i shtetit, por edhe zoti Rama si kryetar edhe i qeverisë edhe i majorancës aktuale, natyrisht edhe zoti Basha si kryetar i opozitës, se nëse për para kësaj date, pra 17-18 tetorit, ne nuk do të arrim të organizojmë zgjedhje gjithë përfshirëse vendore dhe njëkohësisht edhe një të gjejmë një formulë për kapërcimin e kësaj krize, provimi i vjeshtës është i pakalueshëm. Njëherësh, Meta është ndalur edhe të qëndrimi ndërkombëtarve. Siguroi shqiptarët që nuk ka patur zgjedhje të qytetarëve as zgjedhje kushtetuese në 30 qershor. Në Shqipëri, e dim që gomari nuk fluturon, nuk është shqiponjë, deklaroi Meta. Çdo shqiptar dhe çdo ndërkombëtar që na thot se gomari fluturon, ne do t'i themi që kjo mund ndodhi në art, mund ndodhi në ëndra, mund ndodhi në pikturë, por ne e dim që gomari, paktën këtu në Shqipëri, nuk është shqiponjë që të fluturoj. Nuk e kalojmë dot të provim pa bërë zgjedhje gjithë përfshirëse të standardeve demokratike. Kjo është një gjithë që nuk kaloj dot. Nuk arrijet qëre negociata me qoka ndërkomtare, vetëm me standarde ndërkomtare, me standarde europiane. Ata që na e duan të mirë, na e kanë thënë hapur, edhe paktën unë, Edi dhe Luli, këtë gjë e dim shumë mirë. Ata si të dëshirojnë? Dëshirojnë në një zgjidhje, janë të mirëpritur në presidencë, në çdo moment unë do mbaj gjithmonë qëndrimin më të ndershëm, më të drejtë, më parimor. Duan ta zgjidhin diku tjetër, ata e dinë që është një adresë serioze ku mund shkojnë, ta diskutojnë, ta zgjidhin këtë çështje dhe unë t'u jap mbështetjen maksimale. Duan të bëjnë pingpongun e përgjegjësisë të fajit, dakord, 19 tetori do të vijë. Presidenti ka komentuar edhe vendimin e gjykatës së Durrësit. Çdo proces gjyqësor që vazhdon të zhvillohet është një demonstrim i rrëmujhanes ligjore që për fat keq ekziston në vendin tonë dhe në shtetin tonë. Është rezultati mungesës së respektit për kushtetutën, i keq zbatimit të qëllimshëm dhe të njëanshëm të ndryshimeve kushtetuese që arritën me konsensus unanim 30 më parë. Kjo gjë u demonstrua shumë qartë që në momentin kur me një qarkore ku vëndi u shpalë gjoja inexistente dekreti i presidentit dhe u dhëzuan organizatës socialiste në KQZ, por edhe u bë presion bi një kolegjë zgjedhor që t'interpreton të rëzimin e kërkesë zotit Hidajet si rëzim të dekretit presidentit. Duke sqaruar se nuk ka asnjë shqetësim për asnjë komision intimor, presidenti ka vënë theksin të hapja negociatave me Bashkimin Evropian.
Nëse ky proces nuk ndodh, nuk i fshihemi dot përgjegjësisë përpara të gjithë shqiptarëve, ka deklaruar Meta nga Durrësi.